Pas pritjes për gati 6 vite në hapur këtë martë zyrtarisht negociatat e Shqipërisë së Bashkimin Evropian, ky fakt u bë i ditur nga Jan Lipavski, ministri I punëve të jashtme të Republikës së Çekisë, në fund të konferencës ndërqeveritare që u mbajt në Bruksel, në fjalën e tij kryeministit Rama, tha se ky ka qenë një proces I vështirë, por nuk na ka shkuar kur në mendje të ishim dorë. For quite some time, për mjaft kohë, ne luftuam kundër besimit se nuk do të ndoste fare. Megjithatë, të ishim dorë nuk na ka shkuar kur në mendje. You know, ju e dinim të gjithë shumë mirë që në Shqipëri nuk jemi dakord pothuajse për gjithçka. Por ka një besim që I mbjeton të gjitha mosmarrëveshjet tona. Nuk ka rrugë tjetër veç Bashkimit Evropian. Është ëndra jonë, sfida jonë, misioni ynë. It is our fate. Është fati ynë. Për sheku ynë, na është dashur të jetojmë në perandori dhe regjime që nuk I kemi zgjedhur. Këtë herë është ndryshe. Evropa është e para herë që për ne të gjithë të kishim një zgjedhje të lirë dhe zgjodhëm të japim gjithçka Evropës. E bëm sepse besojmë në këtë hapësirë lirie, paqe dhe sigurie, ku bëjmë pjesë fëmijët dhe niprit tanë. Por edhe sepse frymëzon një mënyrë tjetër të të menduarit për përkatësinë në rajonin tonë. Një mënyrë që shkëputet një herë për gjithmonë me të kaluarën. Evropa me vlerat, parimet dhe standardet e saj është ajo që e bën të mundur një Ballkan tjetër. Një Ballkan paqe, prosperiteti dhe sigurie. Një Ballkan I hapur, I katër lirive të BE-s gjithashtu.